Të nderuar shikues, mirëmbrëma, po takohemi edhe sonte bashkë. Do të flasim për lidhjen demokratike të Kosovës, për rezultatin e zgjedhjeve të nënshkurtit, por për deklaratat e fundit, për zërat kundërshtues brenda lidhjes demokratike të Kosovës. A është reformuar mjaftueshëm? Cili është roli i kryetarit të LDK-s? Çfarë deklarata ka pasur këtë ditë? Do të diskutojmë me profesor Bujar Dugolli. Mirëmbrëma, prof. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Zonjën Besa Luxha, mirë se ke ardhur. Mirë se gjeta. Gazetarin Muhamet Hajrullahu, mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma. Faleminderit. Unë shpresoj shumë që gjatë këtij edicioni do ta kemi një lidhje të drejtë për drejtë me Skype nga Franca. Valon Murteza është anëtar i Këshillit Përgjithshëm të LDK-s për të diskutuar për këtë gjendjen e tanishme që po diskutohet edhe nëpër studio televizive, por edhe deklarata publike në rrjetet e tyre sociale. Po nisim me juve, prof. Me njëherë pas zgjedhjeve të nënshkurtit, rezultatit që e kemi pas, e kemi analizuar edhe këtu përqindjen ose atë pozicionimin e LDK-s në këto zgjedhje, sepse ka pasur një shpresë ose të paktën një fushat që është thënë që mund të ketë një pozicionim tjetër, vazhdoj të jetë e treta, por me një rritje prej 12 në 17%, nëse jam sakt. Por tani ka njësur brenda LDK-s, edhe pse kishin një mbledhje 5 orëshe dhe një deklarat kryetarit Avdi Gjiku, ka disa deklarata të anëtarëve tjerë se a është kjo që ka arritur LDK-ja më e mira, apo mund të bëj më shumë. Cila është analiza juaj për këtë? Po, kur kemi diskutuar ne edhe gjatë procesit fushatës zgjedhore për lidhjen demokratike, kemi thënë kështu mendimet ndryshme, por unë kujtohet atëherë kam thënë që lidhja demokratike dhe kryetari Avdi Gjiku në rast se arrin që lidhjen demokratike ta nxjerrë nga pozicioni i partisë së tretë, si është në partinë e dytë, unë mendoj kam thënë që do të jetë sukses i madh për të dhe e arsyton atë që ka premtuar dhe ka thënë që reforma në kuadër kësaj partije, me sjelljen e figurave të reja, gjitha këto do të justifikohet me një sukses. Ju e dini që ka pas investimet mëdha, fushat shumë të kushtueshme, mandej pritje shumë të mëdha, mediumet televizive çdo herë kanë pretenduar që disa po tham që do të fiton, do të jetë partia e parë, në një farë mënyrë ke kriju përshtypja që për ndoshta si e para, apo gjithsesi e dyta, dhe unë vazhdimisht kam thënë që është e pamundshme një parti që ka pas dikon 12 pikë diçka me kalu në partinë e dytë, me kalu partinë demokratike, dhe kam thënë që sukses do të jetë në rast se e ngrit një pozicion, por tash them që nuk është ngrit ai pozicion dhe ajo që pra, ju tani nuk e quani sukses, edhe këtë ngritje prej 5%. Nuk e quaj sukses sepse Lidhja Demokratike është një parti me një histori të gjatë institucionale, edhe mirë tash ajo që madhështia që e ka pas në kohën e kryetarit Rugova, ajo nuk mund të rikthehet asnjëherë për mendimin tim, por unë mendoj që duke qenë si parti me një histori të gjatë të aktivitetit dhe kontributit në institucione, thjesht është jo e duhur një pozicionim i partisë së tretë, se mos harrojmë që kur pas luftës në Kosovë, partia tretë ishte Aleanca për Armiqin e Kosovës, një parti e rishta e formuar, edhe në një farë mënyrë lunte një rol balancues mes dy subjekte të mëdha. E tash Lidhja Demokratike, si të them, është në një pozicion pak a shumë të tillë dhe pakënaqësitë që ka tash elektorati, kjo struktura, si të them, më e vjetër, me një stazh politik në këtë parti, për mendimin tim kanë të drejtë me qenë të pakënaqur, për shkak se nuk e kanë arrit një rezultat. Të pakënaqur, prof, sepse kanë qenë të përjashtuar, apo të pakënaqur sepse ka çështë kapaciteti LDK-s? Sepse tani kjo pakënaqësia ka marrë një formë tjetër, nëse i referohemi deklaratave të fundit të Veliut,
e quan përjashtimin e tij nga lista si jo ligjor, por në anën tjetër janë vesh përgjegjësinë kryetarit Abdi Gjiku, i cili thotë që vetë kryetari Abdi Gjiku ka thënë që nëse partia nuk ngritet në një pozicion më të mirë, kryetari duhet jep dorëheqje. Unë tash nuk i di arsyet pse ata e kanë përjashtuar zotrin Veliu, po ne mendoj që të gjithë e dim si zotri Veliu është një figurë e hershme e Lijes Demokratike që ka dhënë një kontribut të madh për atë parti dhe nuk mund ta di arsyet pse ata kanë vendosur ta mos e përfshin në listë dhe të përfshin ndoshta edhe emra që s'janë ku ta diun çfarë figurash që mund të gëzojnë respekt në elektorat dhe të krijojnë vota, po tek e fundit ajo janë çështje e tyre, por unë kur kam diskutuar edhe me herët gjatë fushatës, kam thënë që kjo parti nuk mund të shndrohet nga një parti tradicionale me struktura të mëdhaja, me intelektual, me figurat ndryshme dhe tash, si të them, të shartohet komplet në një strukturë krejt të re, se nuk është normale. Sikur për shembull edhe Partia Demokratike, që ka një strukturë të njerëzve, nuk mund të tash krejt të mendosh, ta vendos një kryetar që është në moshë i ri, edhe ai tash tenton, si të them, me një koncept, një shoqërie të vet, ta avancoj brenda strukturës. Kështu ka bërë Abdi Gjiku, profesor? Tash ndigjo, nuk them që ka bërë kështu, por nëse figurat të rëndësishme të partisë që mund kanë, si të them, peshë elektorale, nuk përjashtohen në farë mënyrë ose nuk lejohen, ato është e dëmshme për këtë dhe po tregon rezultati, sepse po ti kishte një qasje, si të them, ndaj strukturave të rëndësishme, për shembull, leje tash Agim Veliu, ishte Skënder Hyseni, për shembull, që unë tash e mbaj mend si një ministër të punëve të jashtme që ka qenë bukur aktiv, ka qenë afër kryetarit Rugova për një kohë të gjatë, mendoj që edhe ajo figurë do duhet të ishte në listë, sepse janë njerëz që mund të kanë mbështetje ende në strukturë dhe unë mendoj që do të ishte një rezultat i mirë. Por këto pakënaqësi tash te atyre që janë brenda dhe kanë qenë ngarë, ky sistem zgjedhor e mundëson këtë, si të them, kundërshti ose garë të pandershme mes veti dhe pakënaqësi të brenda. Mos harrojmë se këto pakënaqësi që i ka shfaq për shembull disa struktura ose disa deputet tash që e kanë fituar mandatin, qoftë me zgjedhjet që kanë ardhur nga jashtë, qoftë me strukturën, organizimin e fushatës, edhe mos përfshirin listë dhe mos rizgjedhjen deputet, ka edhe në mrena subjekte të tjera, sepse ky sistem zgjedhor shtin përçarje mrena strukturave të partive. Dhe unë e kam thënë që ky sistem zgjedhor ju konvenon vetëm liderëve të partive, për të dukë që kanë fituar shumë vota, ndërsa parimi i demokracisë dhe i zgjedhjeve të lira një qytetar një vot nuk po zbatohet. Për çudi të sistemi lokal, për shembull kur ka zgjedhje lokale, bartësi listës është udhëheci i grupit partisë, edhe në kupton që çdo vot që i shkon edhe bartësit listës, ndërsa delegat, ata asambleistat zgjidhen një qytetar një vot. Po, prof, që ta nisim debatin edhe me Besën edhe me Metin. Besa, në këto ditët e fundit ka nisën të drejtën prej deputetës Rezarta, me sa e mbaj men me komunën e Vushtris, ku nis akuza e parë brenda llojit. Profesori përmendi që ka edhe në parti tjera politike, po thënë të drejtën nuk është se ka pas shumë shpërfaqe, ndoshta ka qenë një rast në PDK Kastrati nëse nuk gaboj, por jo shpërfaqe të tilla për të akuzuar njëri tjetrin që brenda partisë ka pasur favorizim apo edhe ndoshta vjedhje të votave, sepse kanë kërkuar rinumrim. Çfarë do të thotë kjo për lidhjen demokratike të Kosovës? Fillimisht këto problemet, mos më përsërit çka tha edhe profesor Bujari, me të vërtetë sistemi është shumë i pafavorshëm për një përfaqësim të vërtet qytetar, sepse kemi thonë edhe disa herë edhe shpërndarja ndonjë zonë, për shembull Kosovës,
merë shumë deputet nga gjitha subjekte në një zonë mbetet fare pa përfaqësuar, pra nuk është shumë i mirë sistemi, por ky ka qenë, dhe më thonë, modeli dhe tash ne duhet me operu. Unë besoj që duhet me pas një vlerësim të këtyre ndryshimeve që i kanë bërë kohët e fundit, a ka qenë nevojshme me shtu edhe 5 deputet në listë, pse ka qenë nevojshme, kemi pa që është shtu, si me thonë, inflacioni edhe për numrin e deputetve që është dasht për një mandat. Në më thonë, nëse është dasht për para 6.000 vota për një mandat, tash është dasht dikun 15.000 apo 13.000 vota për një mandat. Edhe kjo mande edhe ka një. Në anën tjetër, partit ne gjithmonë edhe ato vetë, por edhe ne si votus, po i shofim vetëm si grupime, dhe më thonë, të njerëzve. Edhe po bazohemi vetëm në përmbajtjen e njerëzve që janë në to. Por jeta ndryshon. Nuk është tash, do më thonë, situata si kur që ka qenë në vitet 2000, kur ka qenë lidhja demokratike, kanë qenë njerëz tjerë, rrethana tjera, politik tjetër. Sot për shkakun këtë kohë, do të me kuptu edhe qytetarët edhe votusit që në për parti do të me shku njerëz profesionist, fushave të ndryshme, që din me komuniku, që din me prezentu, që nuk mjafton, do më thonë veç pse ke qenë ndoshta afër ish presidentit, ose ke qenë me kiti, ose ke qenë për para në listën e ti, dhe tash që përfaqëson diçka. Se cila parti i bën mënyrën e vetë se si. Mirë po, të lidhja demokratike, unë ndëgjova me kujdes dje edhe këtë Doartën, në mënyrën që është shpjegu prej saj edhe prej disave del që në respektu procedurat që janë në fuqi në parti, që nuk mundet asnjë kandidat me hy në list pa u nominu nga dega përkatëse. Dhe si mbas kësaj, nëse i besohet do me thonë deklaratës, në po du jep, dega nuk e ka nominuar zotin Veliu. Dhe tash nuk mundet për shumë me u akuzu, sepse si që kuptova unë, sistemi është i tillë që dega, dikun dhe një deg, dhe qendra po thu nuk ka kur farë ndikimi në deg. Nështë ta mundet me pas lobime, ka me pas gjithmonë, po proceduralisht ti dush me marrë një nominim formal. Nëse nuk e merë atë vizën, se me thonë, nga poshtë lartë, s'ka që ka të bëna së qendra. Se s'mundet për shembull në rastin që ti nuk e merë nominalisht atë lejen, me të fut kështu ekstra jashtë, dhe më thonë, gjdo procedure. Unë nuk po flasë për vetëm për zotin Veliu, po me që unë ngritë rasti i ti, ishte kjo që u shpjegua dhe unë më duhet me marë të mirëqenë nëse nën kryetarja e LDK-s me funksion e thot atë në mënyrë publike. Po, edhe një pun tjetër, kur ka qenë LDK, PDK, edhe një parti e re që erdhe që u bëa kër në atë kohë që edha profesori, po s'ka pas të tjera. Prandaj, se me thonë, a 100 është përndon mes 3 vetave. Tashti ka ma shumë akter. Edhe tash nuk mujnë me prit gjitha partit, për shamu me u këthy në shifrat e më parshme me 30, 40, 50%, 60%. As lëvizjave të vendosje që pa të Qëfar do t'ishte sukses për LDK-n, për shambull Besa? Po, unë nuk e di që... Apo i shuani edhe këtë sukses, edhe këtë rritjen 5%? Nuk e di që shiqesin ata sukseset. Në analizën tuaj po flasë? Në analizën time, për shumë, sukses është sa ma shumë deputet me mujtë me marë, për me qenë ndikues në politikat. Ta shti sa ma shumë, është për asoj që egzistan. Ka që ka egzistuar, ka që ka marrë LDK-ja për më tua? Se duha kemi pak ma konkret, se po konkret, për deklarata që i kemi pa publike, edhe për diçka që pëndodhë në publik. Na kemi jetu këtu, para 4 viteve, e kemi pa që lëvizjave të vendosje e ka marrë numrin matë të mund shumë të deputetve. Ta shti hinë, si me thonë, të njëjtë në garë, e din, e ke për fakt, që një grupim, kundërshtari yti, ose kam i marrë qashë sa i ka marrë herën e kaluar, ose eventualisht ka me ra 10-20. Se cili subjekti me thonë e bën analizën reale, edhe për shumë askush nuk ka mujtë me bën analizën reale, me thonë ka me ra vetë vendosja 30%, e na po i marim ka 25, ka 30. Por se cili si me thonë ka bën analizën, ka thonë, okej, sa ma shumë të mujmë me marë, nga kemi marë nga ata që kanë qenë në kam, se ata, si me thonë, vendi apo ato numra nuk mujë me pikë për qëllit dhe nuk është e pa fundë. Është qajo
Po, e shini pjesë rezultatin që e do të suksesshëm mundohen në Besa? 3-4-5. Ky rezultat, ky 17%, partia e tretë, i suksesshëm apo jo i suksesshëm? Varet që Sepse shikon. përgjithësinë e ka marrë kryetari Abdi Gjiku. Varet- Fushatën e ka bë Lumiri, si ishte, 2025. Po, më varet. Nëse shikon qysh kanë qenë 12, e tash janë bo 18, nominalisht është progres. Nuk është mrapa. Okej, Mirë, qëndro po, këtu, nëse i sepse ke do të... projektu për shembull 30, e i ke marrë 18, prap mundesh mu konsideru që është humbje. S'po të bëj pyetje në këtë Jo. vazhdën e diskutimeve, se besoj ke me thonë. Nuk mundemi me t'i kalu për me dolte kjo të Besës, po du me bo një historik të shkurtër të lidhja demokratike e Kosovës si dikosh si gazetar që përcjellet gjatë edhe politikën, edhe partit politike. Edhe më kujtu deri sa ne diskutum këto në bona një përmbledhje shumë vogël. Pse lidhja demokratike e Kosovës gjithmonë ka përbërë lajme dhe ka qenë njëna për partive në të cilën ka pas jashtëzakonisht diskutime, debate, dorëheqje, garë e brendshme në lidhjen demokratike të Kosovës, ndamje të gjitha. Edhe s'po du mi përmend sonte Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Vendose, të cilat gjithashtu kanë pas largime dhe ndarje, po jemi duke folë të lidhja demokratike e Kosovës. Pas vdekjes së presidentit Ibrahim Rugova, ju kujtohet rasti dhe po dalte kjo e fundit. Pra, rasti ish kryetarit kuvendit zotin Nejat Daci dhe largimi ti nga pozita atëhershme pas vdekjes së Rugovës ishte Eshrim Kryzio në kryetar, ju kujtohet në atë kohë dhe e morja përsipër atë bazën e reformave brenda dhe erdhi pasaj në krye të kuvendit Kosovës zotëri Kol Berisha. Ishte ky momenti i parë. Rasti dytë kur ndodhi gara, ishte rasti presidenti Fatmir Sejdio, kryetarit LDK-s, dhe gara me zotin Nejat Daci dhe ai kuvendi i famshëm i karrikave, ndarja, dhe pasaj u nda një bloku i pari i LDD-s u udhëhequr nga Nejat Daci. E treta, ishte pasaj gara me zotin Fatmir Sejdio dhe Isa Mustafa, i cili ishte sjellur në krye të Prishtinës si dikosh ekspert jashtëm nga vetë zoti Fatmir Sejdiu dhe pastaj çfarë ndodhi? Aty ndodhi gjithashtu një ndarje dhe zoti Mustafa mori detyrën e kryetarit të kuvendit. Dhe këtu pasaj kyçet zonja Vjosa Osmani. Ju kujtohet kur në garën asaj ju mohu pasaj më vonë për të marrë pjesë në garën e lidhjes demokratike të Kosovës së bashku në atë kohë ishte me zonjën Donika Gërvalla Shfarc dhe ato u larguan gjithashtu nga lidhja demokratike e Kosovës dhe zoti Mustafa mbeti kryetar deri në fundin kur i hupi zgjedhjet edhe që ajo që njohet në historikun e LDK-s ma poshtë s'kishte kohë. Dhe çfarë ndodhi? Pastaj natyrshëm një garë mes zotit Lumir Abdi Gjiku dhe zotit Lutfi Haziri, të cilët ishin në garë për të parën e LDK-s dhe garën e fitoi Lumir Abdi Gjiku dhe jemi te kjo sot ku jemi. Dhe çka po ndodh sot? Çka po e bona këto që me tregu që historikisht në lidhjen Ka pas zëra të tillë. Ka pas dhe unë mendoj që është partia vetëm në të cilën ka zhvillime këto janë megjithatë kjo tregon që ka demokraci të brendshme. Kjo nuk ka do të thotë njerëzit mundin me shpreh mendimet. Dhe këto deklaratat e fundit të zotit Abdullah Hoti, të zotit Agim Velio, të zonjës Daorsa Kinca Xhelili dhe të tjerëve që janë edhe që do të dalin në vazhdimsi. Edhe Lutfi Haziri ka pas deklaratë. Edhe Gazmet Muhaxheri ka fol. Po ky grupi janë dy grupe tash te situata momentale. Është grupi i cili po e përkrah zotin Lumir Abdi Gjiku. Kush është këtu? Doarsa? Jo, shkojmë me konkret. Kush është Lutfi Hazirin që shkojmë me konkret. Është te Abdi Gjiku? Absolutisht. Për shkak që zoti Abdi Gjiku, zoti Lutfi Haziri, zoti Gazmet Muhaxheri, zoti Imre Ahmeti dhe të gjithë këta kanë qenë janë edhe në pozita të leadershipit aktual të lidhjes demokratike të Kosovës. Dhe si kryetar të komunave, këta gjithashtu kanë qenë në garë, janë nën kryetar zoti Gazmet Muhaxheri, Imre Ahmeti dhe shumë të tjerë që janë nën kryetar të komunave, po dhe kryetar të komunave ekzistuese. Dhe pse zoti Hoti, unë kam informacione që aty është edhe Driton Selmanaj, edhe Arben Gashi mund të ketë pak natësi, Agim Velio dhe ky grupi i cilit nga ardha e zotit Lumir Abdi Gjiku janë ndirë indiferent brenda kësaj reformave të cilat i ka bërë zoti Lumir Abdi Gjiku. Pse po ndodh kjo? Nga kontaktet që unë kam me njerëz që i njoh që janë brenda lidhjes demokratike të Kosovës, të dy grupeve, ata tashmë është e qartë që ka mos edhe simpatizantët edhe njerëzit që janë militant lidhjes demokratike të Kosovës e thonë haptaze, që po
ky grupi nuk e çon në reforma, pra ata mendojnë që ky grup nuk e çon në reforma me zotin Agim Velio, po ky grupi tjetër gjithashtu mendojnë që ka arrogancë në lidhjen demokratike të Kosovës dhe na duhet me potencu. Lidhja demokratike nuk e brendshme, pra unë nuk jam antar i LDK-s, po prej asoj që unë e kom përcjell nga jashtë, si dikush si gazetar, si njeri që i ka intervistu edhe e den frymën dhe qasën e tyre, ata nuk e dun shumë arrogancën. Dhe me shku tash ti dikush aty brenda, s'ka lidhje kush me ju tregu antarëve të LDK-s që thonë që na që 30 vjet jemi këtu brenda, ju do këtë arrogancë dhe nuk e pranojnë këtë. Dhe prandaj jemi në një situatë... Kica Xhelidi nuk e quajti arrogancë, quajti funksionim të statutit partisë, edhe mbledhjeve të kryesisë edhe të Këshillit Përgjithshëm edhe temave të tjera. Po të pyetjen a është fitore e LDK-s kjo ajo që po du më dalë konkretisht që kjo. Unë mendoj që strukturës e LDK-s sot nuk do të konvenon të largimi i zotit Lumer Abdigjiko në këtë situatë. Pra, fillimisht mendoj që zoti Lumer Abdigjiko nuk duhet të largohet. Por do të jetë një rrezik jashtëzakonisht i madh për zotin Lumer Abdigjiko në tetorin e vitit 2026 që jemi shumë afër. Ky moment për zotin Lumer Abdigjiko do të jetë fillimi ose fundi në lidhjen demokratike të Kosovës, sepse nëse zoti Abdigjiko dhe kjo kryesi ekzistuese del mirë në zgjedhje, atëherë ata do të thonë para elektoratit dhe para partisë që shiko, ne morëm edhe i mbajtëm komunat dhe fituam të tjera. Nëse këtu del keq, pastaj është fundi. Pse është fundi? Sepse ky grupi nuk do t'i ndihmoj zotit Lumer Abdigjiko për të qenë i fortë brenda leadershipit LDK-s, kështu unë të paktën mendoj. Këta ose do ta sabotojnë, ose nuk do të jo sabotojmë, ma shumë nuk i ndihmojmë. Çka i bie kjo? Zoti Agim Velio në Podujev, nëse s'është kandidat për kryetar të komunës për shembull, në Podujev, ai nuk do të ndihmojë Ekrem Hysenit. Ai do të mbetet anash, nuk e kanë shtin listë, ka probleme me leadershipin, po kërkon shkarkimin e leadershipit, si të ndihmoj. Për më shumë ai akuzoi si një strukturë LVV-s brenda LDK-s. Për me përmbyllur në kjo pjesë, mendoj që ky grup tashmë do të pres zgjedhjet e reja të tetorit dhe aty do ta ketë këtë finalen finalen posë edhe Prishtina tani është pjesë e garës natyrisht dhe këtu zoti Abdigjiko do ta ketë rrezikun më të madh personal dhe ky grupi që ka ardhur së fundi tashmë me të brenda lidhjes demokratike të Kosovës. Po pozicioni i Abdullah Hotit, profesor Dugolli. Hoti ka qenë ish-kryeministër i Kosovës, në listë ka qenë i 13-ti. Është diskutuar edhe ky pozicioni i listës. Treshi, Doarca Kica, pastaj më poshtë e katërta ka qenë Hikmete Bajrami. Domethënë që në përpilim të listës ka njës pak zëra, tani më janë publik. Hoti në deklaratën e tij në Facebook kërkon reformim, ishte sakt që ta citoj më korrekt, pra nuk është i kënaqur me rezultatin, por edhe don leadership 3, që i bie kryetar tjetër, nëse e përkthejmë pak më thjesht për publikun. Po, ky sistemit që e thamë, problemet e sistemit zgjedhor, kanë rol mandej edhe radhitja e njerëzve, se në moment që kryetari radhit atë paktën atë 10 që në parë në kuptën një farë mënyre që ata janë më të privilegjuarit për të fituar favorizim është. Edhe normal reagimet edhe për shembull të Hotit të Hikmetës, tash Hoti e tha si ish-kryeministër, ministër, domethënë një karrierë të gjatë politike, besa të suksesshme në analizë demokratike, edhe ministrja Bajrami dhe tash normal që në kuadër të këtij sistemi ku nuk është një qytetar një vot, favorizimi është i ditur që kush janë 10 që parë janë të favorizuarit. Sepse njerëz nuk fillojnë me lyp 120 vende aty 110 asaj janë kandidat për të gjetë, po fillojnë punojnë më shpejt në 10 që në parë dhe e përfundojnë atë votimin për 10 kandidatëve. Prandaj ky sistem e mundëson këtë edhe normal që reagimet janë të arsyeshme sepse kanë një bagazh mbrana kësaj strukture, tash unë e kuptoj qështu se secili subjekt politik që një ish-kryeministër, një ish-ministër që ka pas mandat, një mandat, 2 mandat dhe i fut atje në fund të listës, në kupton që në një farë mënyre viç po dënë për të thonë që po e vendosim, po nuk ka ndonjë farë ndjenje të mirësisë me Këta LDK-s për shembull e kanë shpjeguar që ka pas një përzimje, një peshë
me 3, një 15 vjetë për me tregu qatë si lloj kombinimi, do të thonë që jemi edhe me traditë dhe me Jemi të thonë që pse çu ka ndodhur që kjo realisht. Dihet që ka ndodhur. Jo se çu ka ndodhur, domethënë për shkak të publikut për hir edhe të LDK-s, domethënë me informata që janë. Nuk ka pas përzgjedhje. Unë që e di, zoti Abdixhiku ju kalon degve me i nominu kandidatët, pra secila deg me i nominu kandidatët e vet, me i qenë kryesi, natyrisht kryetari e ka të drejtën e vendosës në listë renditjen. Pse zonja Kica Xhelili ka qenë numër 2, nëse s'gaboj ndjes? Se është në Dega Prishtinës. Fitim Shala ka qenë numër 2. Është nënkryetare parë. Domethënë zyrtarisht lidhe e unë kam dëgjuar dhe ju më interesu me marr sepse duhet më thonë të vërtetën pse. Pra, ka qenë nënkryetare parë e lidhjes demokratike të Kosovës. Hierarkisht në subjektin politik kryetarja pse kanë qenë zoti le të themi kryetar të komunave në top 10. Dhe pse mendon që bëri kaq shumë buj pranë? Se bëri kaq shumë buj që treshi ishte zonja Xhelili dhe peshi ishte Hikmeti Bajrami. Domethënë, unë gjithashtu kom thonë pse, se mu ka duke pa logjikshme, por kur kom thonë pse është që kjo rirenditje është për shkak të pozitave në parti. Zonja Kica Xhelili e ka është nënkryetare e parë. Kryetarët e degve janë nënkryetar, ata kanë qenë gjithashtu në top 10 për shkak të pozitave të cilat ata i kanë pas edhe në kryesin ekzistuese edhe janë nënkryetar. Dhe treta, për shembull unë nuk më ka pëlqyer gjithashtu që zoti Arben Gashi ka me dikon ka 14 ose 15 i cili ka qenë grupit parlamentar. I cili ka qenë shefi grupit parlamentar. Zoti Besian Mustafa ka qenë gjithashtu më poshtë edhe pse tash është deputet e ka marrë votat mjaftueshme, po është renditur në pak më poshtë. Shpesh na po i kritikojnë partitë politike të thonë s'po bojnë reforma, nuk po ofrojnë njerëz, nuk pi hapin listat. Tash na s'po jemi fort të real çdo. Na a mi hap listat, a mos mi hap listat. Kur pi hapin këta, po thonë pse hapun. Kur s'pi hapin, po thonë pse mos mi hap. Jo more, nuk duhet mi kthyer nga kë kanë. Unë mendoj që në demokraci çka duhet zoti Abdixhiku, unë mendoj që më marr dhe kjo kryesi, sepse këtu peshon një hezitim. Ne jemi me lumirin, jo, nuk duhet me reagu këta tjerë na jemi me lumirin. Këta duhet me reagu, mi thonë, okej, nëse ka vretje dhe diskutime dhe sugjerime, duhet mi marë seriozisht diskutimet e zotit Hoti, zotit Gashi, zotit Driton Silmanaj, zotit Agim Velio, Skenderisene të gjitha, dhe mi adresu si probleme. Kjo është leadership. Jo me thonë, na jemi me këtë grup, sepse çfarë qënë të fundi e qënë një rezultat dopt për partin. Këta nuk janë të këshyrë qëtash për partin, sepse shtu po dokot. Këta po këshyrën për inate dhe çështje personale e brenda partisë. Dhe nëse ky sistem vazhdon kështu, unë mendoj që lidhja demokratike të Kosovës me këtë leadership do të jetë shumë ashtu që ja thash në fillim, fundi ose fillimi në zgjedhjet lokale. Për ta vazhduar. Tash reagimet e Hotit janë normale kur reagon për një proces, sidomos ai nga mërgata, të votat që erdhen me ata thast. Me post? Po, me post, edhe ku janë dyshimet bazuara, sepse edhe një parti ka ngrit shqetësime dhe ka dërgu prova edhe në gjykat, tash Landa është edhe gjykat supreme, dhe ka një diskrepancë shumë të madhe mes votës të brendshme të partisë mrena asaj në Kosovë dhe diskrepancë të madhe mes asaj që ka orë me post. Diskrepanca është ndonjë faktor. Jo, është se nuk mundet një kandidat me fitu 2 fish ma shumë në diasporë se sa në vend në Kosovë. Po s'mundet, s'ka ndodhë kur kjo. Ndoshta ka lëbu më shumë. Po s'ndodhë kjo hiç, nuk është e mundshme kjo. Ato kanë qenë manipuluar. Për çeka i po flet. Por disa kandidat që... Më pëlqen me fol pak ma konkretisht. Por disa kandidat që jënë evidentu edhe po s'mundet të mendodhë. Më organizu dhe me votu prej diaspora për një person. Po, me një dorë, me një gjyrë, me krejtë. Ajo është ashtë tjetër se. E tash kur edhe brenda partisë ka pak nësi tila për kurdisje disa votav që jënë bartë ashtu, atëherë normal që pak nësit janë se ka ndodhë një diçka që së dashtë me ndodhë. Edhe këto, uroj që ata ti sqarojnë me zvete, por nuk është diçka e papranueshme në rast se dikush reagon për një diçka që s'duhet me ndodhë.
sepse cenimi apo integriteti i votës, cenimi i votës edhe brenda partisë. Është vërtet që kjo është supreme, zoti e ka hudhur poshtë, ka dyshime dhe pritet një vendimi. Po dolin ankesa deputetës në Vushtrek, kur u rinumërua, doli si ka pas manipulime. Po nuk dol shumë, domethënë nuk pavarësisht 20-30 vota se cilën parti mi hiq ashtu. Po tana po çata në secilën parti, çaty ku i kanë rinumëru, për shembull te Vushtreja ka dalë edhe për parti tjera që kanë bën manipulime. Dhe këtu po thamë unë që ky sistem është sistemi manipulime edhe sistemi manipulime ka me pas gjithmonë edhe manipulime. Ka pas dyshime, sepse këto e thot procesi, tash neve na përshtatet edhe dojmë i thonë rregullisht. Dojmë i thonë tash aty procesin në Vushtrek kur me urdhën prokurorisë edhe ju ngjet faktet si ka pas. Ka pas hetime. Ato janë konstatime të rregullat se janë manipulime. Apo ja ka vendosur s'ka dhe tash është një ankesë në Gjykatën Supreme. Tash e presim edhe ato. E presim Gjykatën Supreme. Unë nuk e di që ka sonca tjera. Unë e menoj që deri ka fundi javës kjo, se tash po lidhet me temën, qartësohet, sepse Gjykata Supreme edhe në aspektin ligjor ka obligative deri maksimalisht deri ka fillimi i javës ta përfundoj si proces. Ndoshta edhe mund ta thotë që duhet me shku në rivotim. Unë s'po paragjykoj. Po unë po them që gjykata duhet me thonë që na pastaj me konstatu, sepse partitë politike janë këtu të thirrura për me thonë se cilat qëndrimet veta dhe mendimet veta. Edhe në lidhjen demokratike të Kosovës ka njerëz që thonë gjithçka ka qenë rregull dhe faleminderit shumë, po ka dhe zëra të cilët kanë thonë që të ketë rinumërim. A ka bë rezultati jo i kënaqshëm që zërat brenda partisë Lidhjes Demokratike të Kosovës të jenë kaq të zëshëm. Unë nuk mendoj që është puna e rezultatit. Sepse nëse flasim për individ që t'ja shtoj pyetjes, për shembull në listën e PD-k-s ka shumë emra të njohur që nuk janë në listë. Nuk është Hajdar Beqa, nuk është A ka hyrë në fond. Po nuk është Rashid Çalaj, nuk është Xhavit Haliti, nuk është Bekim Haxhio. Po, domethënë janë disa emra të cilët kanë qenë me mandate në Kuvendin e Republikës Kosovës, por nuk kemi pa të paktën publike deklarata të Partisë Demokratike. I kemi pa vetëm të LDK-s. A i bjen kjo që kjo ndarja grupeve ka qenë që para fushatës, a i bjen kjo që ideja e marrjes përsipër të kryetarit Abdi Gjiku që kështu do të bëhet reforma dhe kjo është përgjegjësia ime tash po ja kërkojnë përgjegjësinë, apo si e lexon? Po, zoti Abdi Gjiku në ditën që dolën rezultatet, përfundun zgjedhjet, atë ditë kur përfundun, vetë deklaroj, unë jam përgjegjës para strukturave të LDK-s, edhe do të drejtohem atyne, edhe do të marrë, edhe ata patën një takim, me njerë. Jo me njerë? Po, valla me njerë, që ato ditë kanë disë... Jo, ka qenë takimi pesosh, apo? Po, kanë pas me njerë edhe atë ditë takime, sepse a i tha do të marrë vendim se qka do të bëj. Pas, ishte qartë, tha, nuk është rezultati që kemi prit, këto janë votat që kemi marrë, do me thonë, unë do të japë përgjësi, si me thonë, para strukturas, edhe mandej do të marrë vendimin. Dhe mandej na nuk e pamë ndo një kërkes imediate që ato ditë, që me njëherë në qatë në zetë, masi kanë qenë këto rezultate. A më mendoj e kam prit rezultatin. E kanë prit rezultatin, edhe ajo mund tjetë. Përfundimtar edhe listat e deputetëve. Tash për shembull, janë rastet ndryshme. Nëse zoti Veliu nuk kam rri me hi dhe s'ka qenë nominu, një farë ka ndoshta arsye për me bo ankesë, sepse vetë personalisht s'kam rri. Sikur se ndoshta edhe dikush tjetër që nuk kam rri. Por për shembull, vrejtjet ndoshta të Hoti edhe të universitetet që me gjithate janë deputet, po ashtu i kuptoj, se është normale me pas, mirë po, unë kam prit, dhe më thonë prej këtyre eksponentëve të LDK-s, që ashtu sikur se është vepru me statute me regula, edhe të veprot edhe në këtë punë, edhe të diskutohet brenda njerë forumeve. Pra, nuk e ke prit këtë bërjen publike? Nuk e kam prit që një famnyre me njerë me dalë publikisht, me akuza, pa i trajtu njerë në forumet partijake. Historikisht LDK-ja ka ndodhë të zonja. E di që ka ndodhë. Historikisht ka ndodhë, pak në atësit është fashë publik, unë më kujtojt rasin kërë në kom përcjell, thash, kërë është karku, ose kërë ndru, kërë artë zoti Kol Berisha, debatet të jashtë më bëmë publik. Zoti Huti, zoti Abdi Gjiku, zoti Mustafa, kanë qenë të gjithë bashkë, dhe më thonë një grupë që kanë arë vonë në LDK. A është e qartë, kanë qenë një grupë.
Po, për shembull, kanë qenë edhe bashkë në Institutin Reinvest edhe një farë mënyrë kanë pas një kolegialitet, një miqësi, nuk është që nuk njihen edhe nuk i din përparësitë edhe të metat njëri tjetrit edhe nuk e njohin karakteristikat. Që ata komprit që për shembull shumë është normale me kërku përgjegjësi, me thonë okej, për shembull dikush e thot po na kena prit 30, hajde pra jep përgjegjësi. Veçunë që akun ma shumë është kjo çështja që po adresohet brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, njerëz që janë edhe brenda, po edhe nga jashtë e që kanë afërsi me Lidhjen Demokratike të Kosovës, është që është natyrshëm. Ardha e Zotit Abdixhiku, prurja e njerëzve të cilët ai i beson në strukturë. Ose cili vjen me ekipin e vet. Sikurse në organizat, sikurse çdo kohë ministri shkon ministri me kabinetin e vet qeverisës. Është ka qenë natyrshëm parti, sepse ministrin, kompani, një institucion edhe mund t'i zgjedhësh. Pa është ka qenë natyrshëm në një atë secili e kërkon. Po partia bashkë është ajo. Apo kupton? Secili e kërkon atë kontributin që e ka dhënë që t'i shpaguat në një rrethon tjetër, do me thënë, mund t'jetë demokratike, po është formule mirë për reformim, që ta analizojmë. Na kemi thonë që nuk është nashta mënyra dhe metoda më mirë për shkak që lidhja demokratike strukturalisht nuk ka qenë ashtu përçmuese dhe larguese ndaj njerëzve. Dhe nashta kjo njerëzve nuk ju ka përshtat shumë dhe kanë menduar që Zoti Abdixhiku dhe ky grupi i tij le themi kryesis, njerëzve në top 10-shë, nuk janë përfaqësuesit më denjetoz dhe një keq. Por nëse ti flet me ata thonë na kemi ngrit LDK-n. Edhe është e vërtetë, domethënë na nuk mundemi të thonë që s'ka rritje LDK-ja nga 12 deri në 17. A është rritja kjo? Duhet më thonë edhe një sen, edhe me qenë realist. Pritjet që i kanë bo vetë edhe njerëz të LDK-s, edhe nga Zoti Abdixhiku dhe ky rrethi vet, është që kanë thonë pritjet shumë të mëdha. Dhe madje të gabueshme që duke thonë që ne do të gjithkusht ka menduar, ata s'kan thonë dytët, po thyshin edhe të paret. Dhe kjo është gabim sepse pritjet kanë qenë të mëdha dhe kur dole pasaj rezultati, ishte zhgënjem edhe ty ky grupi brenda LDK-s që menzi pret për ndryshime. Këtë pyetjen profesor Dugolli, që kjo formula me reformu partinë me ekipin e vet. Realisht ka shku në për procedura, se është zgjedh Këshilli i Përgjithshëm, është zgjedh kryesia, duhet thënë procese demokratike. Por kjo formulë, a rezulton tash e suksesshme dhe çfarë përgjegjësie i jep kryetarit partisë me një formulë të tillë? Jo, për mua do të ishte e suksesshme në rast se Liga Demokratike do ta ngritte për një pozicion më lart, edhe unë do të kuptoja unë, jo vetëm unë, po dhe shumë për qytetarëve ose njerëzve që simpatizojnë atë subjekt, që LDK-ja po shkon drejt profilizimit një lideri i ri i cili ka perspektivë. Kjo nuk është arrit, domethënë është fakt që s'është arrit. Këta kanë pretenduar që të jenë të partë, për dytë bilas nuk e diskutojshin që dyti do të jetë gjithsesi. Por nuk ndodhi ashtu. Tash në këtë aspekt për një rritje që e ke bërë do thotë nuk mund të jesh edhe aq si thëm komfort do të thush që kam bën sukses. Nuk është sukses për mendimin tim ky. Tash këtyre leadershipit LDK-s, unë mendoj që ata duhet t'i qasën seriozisht problemet në rast se dëshirojnë të bijetojnë si parti, të zhvillohen, të mos meten një parti. Edhe një pyetje shtesën këto, për mos me përfundu analizën këtë pikë. Na u pajtum që në gjitha partitë politike ka këto zëra kundërshtues, uroj shumë e pas sa më shumë brenda mbledhjeve, sepse nuk do duhet të ishin mendimet uniforme, por konstatum që në LDK ka pas, ashtu siç e nisi në kronologji Meti, deklarime publike. Një parti politike, në analizën tuaj, profesor, e forcon që kjo në qytetar, apo jazbe ndikimin, sidomos në këto momente, kur po flasim për ndërtim të institucioneve, për një qeveri të mundshme, kur dalin zërat të tillë brenda dhe ti duhesh t'i sanosh problemet brenda dhe mos t'arish të reagosh se çfarë po ndodh jashtë partisë. Jo, unë çmoj shumë zërat kritik brenda partive. Edhe nëse jenë shumë të vegjël, unë i çmoj këtu, se kjo flet për demokracinë. Unë nuk e çmoj absolutisht asnjë parti kur zërat brenda asaj partie nuk guxojnë ta shprehin as mendimin e vet personal. Tek e fundit për tema të ndryshme. Ka shumë tema të cilat
deputeti mund të mos pajtohet me partinë për një qëndrim. Po kjo nuk e bën që ai të jetë kundër partisë në gjë. Prandaj unë mendoj që kjo diskutimit, si të them, gjithë vetë çka thot lideri ose çka thot kryesia partisë nuk janë të shëndosha për demokraci dhe nuk e zhvillojnë asat parti politike, por nëse flasim për masën, për simpatizant. Kritikat duhet t'i kuptojnë si qëllim mirë, dhe më ka një paknatësin, këto paknatësit brendshme partive i shkakton që ky sistem zgjedhor. Tek e fundit mirë ata që s'ju zgjedh, që kanë qenë udhëheqësa të komisioneve, shefat grupeve, sepse çfarë ligji kanë propozuar. Dhe tash janë të pakënaqur me çato elemente. Dhe tash në këtë aspekt, unë mendoj që nuk duhet merren shumë dramatike dhe problematike në rast se një antar kundërshton diçka, shpreh mendimin. Po, njëkohësisht edhe ata që kundërshtojnë në shprehjen mendimin, më thanë, du ta bëjnë luftën brenda strukturës edhe brenda partisë që të ndryshojnë gjërat edhe të mos tërhiqen në këtë aspekt. Tash partitë politike, liderët duhet të mësohen se nuk është në rregull vetëm t'i thuret lajka apo të lavdrohet edhe të mos kritikohet aty ku ka gabime ose vërejtje, se kjo nuk i shërben. Unë mendoj se cili lider që mendon që i ditë gjitha është gabim i madh, edhe ka nevojë për bashkëpunëtor, ka nevojë për anëtar të tjerë që e ndihmojnë, edhe du t'i merr seriozisht paknatësitë që i ka struktura nëse dën ta zhvillon partinë. Nëse s'dën ta zhvilloj, atëherë mund t'i luftoj nga brenda, edhe kur vjen rezultati prapë në tarmën zgjedhjet, pse në rezultat edhe më të dobët. Meti. Dhe kjo situatë mendoj që tash e bjen LDK që na e kemi diskutuar, mund të jetë LDK-ja në një pozitë në qeverinë ardhshme. Dhe kjo e bjen në një situatë pak tash palakmueshme, sepse i bie që brenda subjektit politik nuk i ka që ato 20 vota të shablon sigurta për ndonjë marrëveshje politike me cilin do subjekt politik. Dhe kjo si duket ka reflektu edhe brenda kryesisë dhe brenda potencialisht i grupit prej 20 deputetëve, grupit parlamentar në të anën të LDK-s. Pse po e them këtë? Sepse unë e pash zotin Agim Veliu me akuza jashtëzakonisht të rënda për mënyrën, për fushatën, për organizimin, për menjanimin, linqimet e gjitha këto, por ndoshta edhe ka mos pajtime se me kënd duhet shkohet në qeveri. A duhet që Lidera Demokratike e Kosovës t'i ofrohet ma shumë partisë demokratike dhe këti blokët... Kjo ishte pjesa e debatit që doja ta nisja realisht. Dhe këti blokët opozitar të deri tashëm, apo të mbetet të shkoj me lëvizjen vetëvendosje. Dhe çfarë kemi parë pasaj një taktikisht një veprim të zotit Abdi Gjiko dhe në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës, është ajo që ne kemi diskutuar këto. Jo në qeveri pa mua kryeministër dhe jo pa marrëveshje për presidentin dhe një qeveri stabile. Pra, si duket kjo rrethone brendshme LDK-s, pasaj e ka pru në një situatë ku do është me marrë një vendim dhe veprim të tillë. Dhe tash, a shihet Lidhja Demokratike e Kosovës në këtë konstelacion si partner serioz për me bo qeverin, është problem edhe për zotin Hamza si kandidat për kryeministër, e gjithashtu edhe për zotin Albin Kurti për lëvizjen vetëvendosje, sepse e shen që ka problem brenda Lidhjes Demokratike dhe potencialisht kjo pasaj do të ketë telashe për çështjen e presidentit. Pra, kjo e vjen edhe në një situatë tjetër të re në këtë rrethone, kështu çapi bie kjo, këtu po ngushtohet pra rrethi pak më shumë. Kjo është ajo që doja ta nisja në këtë pjesë Besa, ajo që sot gjykohet ose edhe kritikohet në analiza të shumta është Lidhja Demokratike e Kosovës për pozicionin e saj karshi krijimit të institucioneve. Ka thënë një jo për lëvizjen vetëvendosje, tani më dhe mos në për studio televizive ja kërkojnë këtë mendimin për Partinë Demokratike të Kosovës, për këtë qeverinë e opozitës që pretendohet të jetë e dytas pa nismi analizu proceset kushtetuese se si do të rrjedhin situatat. Unë prapë po i referohem deklaratës publike të nën kryetarës të LDK-s, që e ndëgjova me shumë kujdes më radhë, e cila tha na nuk mund të propozojmë asgjë pa u fillu procedura dhe simbas rregullave, pa u propozu kryetari i kuvendit nga partia fituese, nuk rrjedh as afati kohor për formimin.
Po deklaratat politike nuk janë ndalume, edhe me njës procedura dhe mës me njës. Jo, po kjo është e sakt, sepse nuk mundet me u bo një koalicion i opozitës njerë pa e fillu procedurën në lëvizja vendosje me nominu kryetarin e parlamentit. Atëherë tani fillon koha. A nuk është kjo me ikë përgjigjes, Besa, sepse askush nuk bën pyetje në kuptimin që mos i respekto procedurat dhe s'do ta merri pari. Përgjigja u dha shumë qartë. Tha jo me PDK-n? Jo, apo tha po me PDK-n? Përgjigja u tha shumë qartë. Pse, do më thonë, lidhja demokratike, unë që shë kuptova, në këtë situatë, do më thonë, me këtë rezultat, pse për shembull të hy në një koalicion me lëvizjet vetëvendosje, kur nuk ka mundësi me implementu programin për një sër arsyesh. Njëherë arsyet objektive që mund tjetë afat shkurtër, që nuk është i sigurt pastaj për matutje, e tjera. Pse pra një familje me shti vetit ciklet, LDK-ja, edhe mos më marrë me vetëm, u reformu, me amortizu këto zë. A e ka këtë lëks LDK-ja? A e ka këtë lëks? Që të rinë këtë pozicionin, me u marrë me vetëm, pa pushtet? Po në anën tjetër, ajo duhet me prit dikush me abo ftesën njëherë për pushtet. Ajo s'munët si me thonë vetë, me adhon vetit mandatin. Ajo normale kjo, po kur bën pyetjet e gazetarëve bën në një rrethon po të vinte ftesa, po të bëheshin institucione, sepse nuk ka gazetar që se kupton se si shkojnë procedurat e kuvendit dhe zgjedhjes qeverisë. Pyetja është konkrete, a shkon në një mundësi me PDK-n apo shkon në një mundësi me lëvizjen vetëvendosje? Jo, pyetja duhet jetë cili është interesi për shembull për LDK-n që të jetë në pushtet në këtë moment, a ka interes, a është e mundshme, a zbatohen për shembull gjitha ato objektivat që i kanë, a është e mundshme me u zbatu. Ajo është pyetja parë që duhet shtrohet, në mënyrë që pastaj me thonë, okej, me kënd, pra. Sepse, na e thamë, që liqen ka interesi pra i partia e tretë me marë pushtetin, kur janë e para dhe e dyta që kanë mundësi me e marë. Mandej, pyetja tjetër. Pa i ka thënë unë kryeministër, kështu që na e kemi një përgjigjë. Dhe është korekte kjo? Kryeministër dhe qeveri stabile. Pra, që në basë kësaj, LDK nuk e sheh në interes të saj që me marë tash një familje një tagër kashtë madhë, në këtë situatë, me hy, veç do si do, pa marë, dhe më thonë, një përgjithësi matë madhe, dhe kjo më duket mua shumë normale nëse prej pozicionit kështu partijak, do më thonë, kur e ki një farë projekcionin, një vizion, se ku kime shku. Tjetër është mandej që nëse kemi një situatë që kemi na, me këto rrethonat globale që të paqarta dita ditës, edhe me, po themi, paqartësi, rreziqe, gjitha ato që mund t'i përmendim, e atëherë nëse krijohet qaj momentum, që gjithë një familje duhet të ulen, të harrojnë zgjedhjet, të harrojnë rezultatet, të harrojnë bisedat, fymjet, ofendimet ndaj njëri tjetrit, edhe të thonë, okej, bura, gra, vendi ynë është qëtu në kryq, e kemi këtë situatë, qka po bojmë? Nëse edhe nuk din vetë, mund të aftojnë diken, që është mik i të gjithve, edhe që ju ndihman, e letësan diskutimet edhe ju ndihman me artë e një diçka e përbashkë. Leximi im nga kjo situatë është që Zoti Abdiziko dhe LDK-ja po tenton ma shumë me shty PDK-n drejt një qeverisje me lëvizjen vetëvendosje për një arsye. Që pastaj këta ma shumë, ma të mëdhaj, me numra, ti zgjidhin këto probleme të cilat sot i ka Kosova, ta kenë një komoditet të qenë rreth një opozit, sepse duke qenë opozit me dy partit mëdhaja në pushtet, pastaj potencialisht mund të vjerë si dikosh në zgjedhjet e ardhshme, kudo që bëhet me qenë dikosh si një ndryshim i radhës, dhe gjithashtu pastaj ta ketë vetëm po flasim për 4 vite pushtetmet. Po pastaj janë zgjedhjet komunale, sepse natyrshëm, domethënë ne mund të kemi pushtet, po 4 vjet po mund të bie edhe ajo qeveria, edhe nëse ka numrat mjaftueshëm për arsye të ndryshme, sikurse me zotin Agim Velio. Ju kujtohet për atë deklaratën e famshme dhe shkoi shumë larg dhe ra qeveria. Pra edhe nëse ka numrat mjaftueshëm në qeveri. Unë kështu e kam pa më shumë. Leximi im është që Lidhja Demokratike apo zoti Abdiziko dhe Lidhja Demokratike e Kosovës ma shumë kanë qenë të interesuar të mbeten opozit, të shtyjnë një qeveri mes LVV-s dhe PDK-s
për këto arsye që i përmenda. Dhe për faktin që pastaj ata do të kenë mundësi të funksionojnë më shumë në opozit me kritika, të rikuperojnë dhe të marrin sistemin. Pa do të jetë kjo e mira jo për lidhjen demokratike të Kosovës, unë prapë insistoj me thonë që për mu besoj që zgjedhjet tashme janë finalet për zotin Abdi Xhiko. Dhe ai e den këtë rrezik nga kjo situatë që i dolin këta zërat kritik, sepse zërat kritik si zoti Hoti, zoti Agim Veliu që kanë dalë publikisht, ne nuk e dim për të tjerët ato dalin nga të tjerët zyrtarisht, mund të shtoj pastaj presionin gjithashtu edhe më të madh, por pyetja tjetër është kush është zgjidhja brenda lidhjes demokratike të Kosovës? Na nuk kemi të përmendim fakt, sepse Edhe tash mund të mos jetë momenti më i mirë për me ndu leadershipin. Me pritë si me thonë lojën e ardhshme. Kush është zgjidhja? Do më thonë, ne pasaj nuk po them që nuk kanë LDK njerëz që mund të garojnë. Por ai duhet kjo situatë fundit aty në futboll me ndru kapitenin. Ai duhet kjo situatë sot lidhjes demokratike të Kosovës, kur i kemi këto probleme kaq të mëdha dhe kur na pret një cikël i ri zgjedhor në vjeshtën e vitit. Pozicionimi i LDK-s ka rshi krijimit të institucioneve, bazuar në deklaratat, intervistën e Glumir Abdi Xhikut edhe deklaratat e fundit të LDK-s që nuk janë të qartë se realisht mund të shkojnë me opozitën, mund të rinë në opozit, mund të bëjnë qeverin me dytin, apo mund të bëjnë qeverin me të parin. Që këtë pozicionim, sa mund ndikoj në këtë rritjen, apo reformimin, apo ka LDK-ja këtë luksin që të qëndroj dhe të shikoj të tjerët në pushtet 4 vjet, po pretendoj mund të rinë 4 vjet, dhe ta mendoj rikthimin në një përqindje më të lartë. Ne kemi sistemin proporcional, do të se kemi majoritar si në shtetet e të bashkuara që njëra fiton dhe tjetra rrim. I bazum kompromise dhe koalicione, sistemin politik. Ne kemi sistemin proporcional edhe sistemi proporcional e mundëson edhe e detyron subjektet politike të bashkëpunojnë ndërtimin e institucioneve. Historikisht, po ta shohëm, do të thotë nuk kanë humbë partit që kanë qenë në pushtet, s'kanë humbë. Tash, këta ishin në opozit. Çka fitu? Na fitu pse ishin në opozit 4 vjetë që me orën pushtet? Jo, do më thotë ku javë garanto këtyre të qëndrimi edhe 4 vjetë tjera që do të fitojnë diçka më mirë. Unë mendoj që e kundërta është, edhe për këta, edhe për Partinë Demokratike. Prandaj, unë mendoj që jashtë asaj që i kemi dëgjuar, ju në fole, ju në fjallore, tjera, unë mendoj që këta e din që partia fituese zgjedhje pas lëvizjeve të vendosje dhe mandati s'mund t'i mirët as në formën e parë, as në formën e dytë, vetëm nëse VV-ja vetë tërhiqet edhe dënë mu largu edhe s'dënë me marrë përgjegjësi, ajo tani ju mbetet si thëmë topi këtyre që të përpiqen. Dhe duke e ditë këta këtë, e mbajnë që të qëndrim, për shkak se e din që nuk mund të bëhet ndryshe. Edhe tash, a mund të jetë pjesë e bashkëpunimit me lëvizjen vetëvendosje, tash unë kam, si them ato rezervat e mia për faktin se lëvizja vetëvendosje e ka qenë edhe në gjykatë për manipulim të votave. Dilemat të kaluarës, që thoshte zoti Kurtis, kanë pas një gjuhësin përmisu e tjera, por këto të fundit, si do të bëjnë shti koalicion me një parti që për akuzën për vjedhjet vota. Pra, proceset e tanishme flasin për një largim më të madh të LVV-s nga LDK-ja, po më thua. Flasin sepse është, do më thotë, po niqet në 2 instancat gjykatës dhe ata janë të bindur që ka bon manipulim të atyre ofër 20.000 votav që ishin. Dhe tash në një farmyre po e dërgon 2 instancat gjykatës edhe je i bindur në qaton dhe nesër po ban koalicion, është pak një farë loje këtu dhe nuk besoj që mund ndodh një gjë e tillë. Tash të ndërtimi institucioneve, ne kemi thënë që duhet jetë një koalicion stabil, një bashkëpunim stabil për ndërtimin e institucioneve. Lëvizja vetëvendosje për mendimin tim i ka 2 alternativa. Një ta baj qeverin
me pakicat, duke përfshi edhe Nenad Drashiqin që është aty edhe 3 deputet të nismës, edhe ta bëjnë një qeveri me 62 vota. Zoti Kraki, më falë, Zoti Zvonë është tha me deputet vullnetit mirë, piquj këta. Djeta që a thëtë Zoti Kraku, ata janë deputet një partije politike që quhet Nizma Socialdemokrate, kemi thonë aspektin ideologjik, ata janë socialdemokrat, këta janë socialdemokrat dhe çdo gjë është në rregull. Po kjo është minimumi asaj që do të duhet. Por, lëvizjes vetëvendosje i duhet edhe një marrëveshje për vitin e ardhshëm. Në atë marrëveshje do ta bëj për çështjen e presidentit, o me lidhen, o me Partinë Demokratike, o prap t'i kthehet me Lidhjen Demokratike. Nëse nuk dën të ketë një koalicion që për mendimin tim është do të ishte i mund shumë të ndodhë VV-PD. Profesor Valon Murteza është në një lidhje të drejt për drejt me Skype, po e kyqe me njerë sepse i kemi marrë pak kohë nga aktiviteti i tij ditor, po e kishim shumë të rëndësishme këtë lidhje të drejt për drejt. Mirë mbrëma, profesor, faleminderit. Mirë mbrëma, faleminderit. Profesor, po diskutojmë për lidhjen demokratike të Kosovës pas zgjedhjeve të nënshkurtit. Fillimisht pyetja ime e parë dhe konkrete është rezultati prej 17% i LDK-s, për juve sukses apo mos sukses? Në bazë të shifrave është 18.3 sa duket, nga 12.8. Dhe është një rritje, një shtim i votuesve, mirë po duhet pasur parasysh që edhe numri i përgjithshëm i votuesve si vjet ka qenë më i lartë. Kështu që ka mundësi për të interpretuar shifrat në mënyra të ndryshme, gjithsesi është një rritje, por në të njëjtën kohë është një i kuptuar, i pranuar tani më edhe në mesin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, të gjithë zyrtarëve kryesor, se nuk ka qenë një rritje aq sa është planifikuar apo sa është dëshiruar. Dhe pse mendoni, profesor, që LDK-ja nuk e arriti këtë rritjen e planifikuar dhe të menduar, ose të paktën edhe të proklamuar në publik edhe gjatë fushatës zgjedhore dhe me matjet e tyre sipas sondazheve, është thënë ose është dhënë një perceptim publik që mund të jetë një rezultat tjetër? Tash nga përvoja edhe zonja dhe zotërit me ju në studio e din që dita e votimit është një ditë veçantë dhe shpesh herë sondazhet që bëhen më herët nuk korrespondojnë apo nuk janë në lidhshmëri reale me rezultatet që dalin në ditën e zgjedhjeve. Sidoqoftë, ajo çfarë mund të them është dhe ajo për çfarë angazhohem personalisht në Lidhjen Demokratike është që Lidhja Demokratike e Kosovës si parti e parë demokratike në Ballkan të mirëmbaj vlerat themelore mbi të cilat është ndërtuar, siç është liria dhe demokracia, pra që mund ta quajmë kopshti rrugovian i këtyre vlerave, që janë vlera tipike evropiane. Prandaj nga ky këndvështrim duhet të jetë edhe angazhimi i leadershipit të LDK-s, po dhe secilit aktivist dhe aktiviste. Aspektet e votave janë të rëndësishme, mirë, po nganjëherë nga rendja për të arritur një përqindje më të lartë si sukses afart shkurtër, pastaj mund të kthehet apo mund të reflektohet ndryshe nga pritjet, sepse fokusi nuk ka qenë në më të rëndësishme apo vitale, por gjithashtu të rëndësishme janë votat, por vlerat e demokracisë janë më të rëndësishme se sa fitoret Profesor shkurtëra, të cilat pastaj të Profesor, tani më besoj keni pa zhvillimet në LDK, janë publike, ka pasur deklarime publike të individëve të rëndësishëm të LDK-s,
ka pasur akuza në nreshta, edhe ka pasur akuza të drejtë për drejta për reformën që ata ja atribojnë Lumir Abdigjiku si kryetari i partisë, dhe në anën tjetër individ si që është ish kryeministri Hoti, pastaj anëtari i LDK-s i kahmoqshëm Zotri Veliu. Si e sheni këtë debat në publik, në syrin tuaj, në analizën tuaj, si anëtar i Këshillit Përgjithshëm të LDK-s? Po, vitet po shkojnë dhe mund të them që hyj në këtë brezin e seniorëve të LDK-s edhe vetë kanë vështruar shumë procese të zgjedhjeve brenda LDK-s dhe LDK-ja në raport me parti tjera. Mendimi i lirë duhet të jetë vlerë themelore në secilën organizatë politike, demokratike, dhe personalitete që kanë kontribuar shumë për secilën organizatë politike, jo vetëm që duhet të flasin, por edhe duhet të merren seriozisht në konsiderim nga të gjitha palët apo nga të gjithë faktorët dhe aktorët brenda një parti. Personalisht sot i kam dhënë disa nga pikpamjet e mia edhe në një postim në Facebook, dhe këto korespondojnë me vizionin, si të themi, që për cilin angazhohem, bazuar në vlerat që çojnë që një parti të jetë demokratike. Dhe në këtë rast, edhe brenda LDK-s kemi pasur zëra dhe do të ketë zëra, dhe është mirë që do të ketë zëra të vazhdueshëm, sepse një parti politike demokratike nuk humbë. Kemi pak probleme teknike në pjesën më të rëndësishme që më interesonte të di analizën e profesor Murtezaj, po për t'ja shtu pyetjes dhe besoj që do të rregullohen derisa unë flas. E keni thënë kështu, le të jemi të qartë që në periudhën e ardhshme askush në klapa, asnjë individ dhe asnjë grup nuk mund të ecë vetëm. Çfarë keni dashur me thonë me këtë fjali, profesor Murtezaj? Shumë mirë, ju e keni cituar esencën e postimit. Është mesazh uniteti dhe përbashkimi, sepse asnjë grup, asnjë fraksion, asnjë individ, qoftë leadershipi aktual, qoftë ndonjë synues tjetër, nuk mund të ecë në rrugën e fitores së madhe nëse kemi fragmentime. Dhe ajo çfarë kam dashur të përqoj te votuesi i LDK-s, por edhe te bashkëqytetarët e Kosovës, sepse nëse Lidhja Demokratike mëton apo synon që të jetë e para në vitet në vijim, atëherë nevojitet për krahja e gjithë qytetarëve të Kosovës. Dhe kjo ishte një lloj thirrjeje apo apeli për të gjithë që duhet lënë egoizmin dhe interesin e ngushtë apo edhe të grupit të ngushtë anash, dhe që të gjithë duhet të ecin bashkë nëse kanë synim primar. Profesor Murteza, edhe një pyetje tjetër, sepse pak po kemi problem me internetin. Regjia më thonë që është në anën tuaj, sa për ta larguar fajin ndoshta nga probleme teknike. Me të drejtë më përmisuat kur thatë 18.27%, apo sa ishte saktësisht, si duket jam me këto rezultatet preliminare, sepse jemi lodh nga numrat, por për këtë 18.27, kush duhet ta marrë përgjegjësinë në LDK? Ka zëra që i drejtohen Abdigjikut dhe një strukture të cilën e ka sjellur ai, siç thonë të tjerët, apo është përgjegjësi e krejt LDK-s, e krejt antarësisë dhe krejt strukturave për një rezultat të tillë që LDK-ja na del e treta në këto zgjedhje? Se si do duhet të ishte kjo analizë, do duhet të bëhej në terma të sinqert.
nëse fillojnë pozicionimet vetëm në marrjen e meritave dhe evitimin e përgjegjësisë, apo në anën tjetër mos alokimit të meritave dhe vetëm alokimit të përgjegjësisë, atëherë këtu do të krijohej një keqkuptim dhe një moskuptim. Dhe këtë nuk kisha dashur si një antar i Lidhjes Demokratike që ta shoh në zhvillimet në muajt e ardhshëm në Lidhjen Demokratike. Pra, të vërtetat duhet të thuhen, synimet kanë qenë më të larta, është një rritje evidente dhe tash në formë të bashkëpunimit dhe të mirëkuptimit duhet të gjendet një i kuptuar apo të kuptuar që e ndajnë të gjithë apo që e pranojnë të gjithë. Nëse palët dëshirojnë që meritat t'i marrin dhe dështimet t'ia lënë dikujt tjetër, atëherë kjo nuk është mënyra e duhur e leadershipit. Që t'jemi ma konkret. Për shembull, Hoti, ish kryeministri ka thënë kërkohet një leadership i ri. Ju nuk e mendoni në këtë fazë LDK-n me leadership të ri, apo duhet ketë edhe lëvizje të tilla? Nuk e dëgjove pyetjen edhe një herë, profesor Murteza. E dëgjove pyetjen? Po, e dëgjova. Po e pres përgjigjen. E dëgjova. Ky proces duhet të jetë i natyrshëm, i pasforcuar, por jo i ngadalshëm. Njerëzit duhet të jenë serioz kur janë në pozita udhëheqëse, sepse partia politike është një organizim ku të gjithë antarët kanë aksione, si të themi, sepse kanë kontribute përgjatë tërë jetës dhe ndajnë vizionin e përbashkët. Prandaj kjo duhet të jetë qasja tash e tutje. Dhe pastaj jam e kemi këtu edhe një gazetar tjetër, është kryeredaktori i Telegrafit që e kemi panelist në studio, Muhamet Hajrullahu, ka një pyetje nëse mund ta dëgjosh, zotri Murteza. Po, Meti? Shkurt, zotri Murteza, e di që ju përcjellit gjatë me deklarimet e juaja, me konstruktivitetin brenda Lidhjes Demokratike në momentet caktuara kur duhet me thonë, ju e keni thonë jeni prej njerëzve që e keni thonë në vazhdimsi edhe në kaluarën edhe tash. Të pyetjet e fitores e kuptova qartësisht një pozicion tuajin që ju kërkoni edhe me deklaratën tuaj e kum lexuar sot me vëmendje, ku ju kërkoni pra nga gjithë ajo është një bashkim dhe një unifikim brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës për dal nga ky moment. Mirë po, ne tashmë kemi, le të themi zyrtarisht fraksionet, zoti Murtezaj, dhe që mund të dalin edhe më shumë gjatë ditëve të ardhshme nga zyrtarë të ndryshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës, qoftë në nivelin lokal edhe në nivelin qendror. Pyetja është kështu: cili është qëndrimi juaj si dikush që e përcjellni edhe politikën e jashtme, edhe zhvillimet e brendshme në Kosovë, por edhe ato në aspektin gjeopolitik? A duhet që Lidhja Demokratike e Kosovës të mbetet, le të themi, anash, sepse ne kemi parë zotin Abdigjiku që ka thënë ne duhet të shkojmë në opozit, sepse pa mua kryeministër nuk mund të ketë qeveri dhe nuk mund të ketë një qeveri pa stabilitet ku nuk e kemi edhe çështjen e presidentit. Shumë kush ka kritika ndaj kësaj deklarate për faktin që nuk mund të qesim kushte kur kemi shumë probleme në Kosovë. Ne duhet të avancojmë në aspektin e dialogut e marrëveshjeve tjera. Cili duhet të jetë qëndrimi LDK-s si parti institucionaliste për këto tema kaq të rëndësishme? Meti, ose dush me vazhdu me drejtu emisionin. Profesor Murtezaj, a e keni dëgju pyetjen, apo na ka ik linja, sepse ne kemi fotografin, po si duket ka pas pak problem me linjen, më informoni nëse profesor Murtezaj është gati? Po, edhe njerë po e shonë në doali. Profesor Murtezaj, që t'jem e dëgjuat pyetjen e Metit? Po, e dëgjova. Po e presim përgjigjen. Në një mënyrë, edhe në parti politike, unë gjithmonë dëgjoj, më pak dëgjohem.
si në këtë linjë këtu. Zgjedhjet serioze do të ndodhin pas certifikimit të zgjedhjeve. Sepse atëherë fillon edhe ora ligjore që të ecë në mënyrë që të krijohen institucionet. Një gjë është e saktë. Të gjitha vendet me kulturë demokratike angazhohen për të bërë qeveri në afatin sa më të shpejt kohor. Dhe kjo do duhet të ndodhte edhe në Republikën e Kosovës. Dhe sidomos Kosova ka nevojë të tregojë në çdo rast sa demokratike është. Dhe në këtë kontekst, unë pres që edhe Lidhja Demokratike e Kosovës të sillet si një parti serioze, dhe besoj që do të sillet, por kjo do ta marrë kohën e vet në javët në vijim dhe pastaj për çfarë do lloj vendimi lidhur me këto angazhime potenciale, këto merren në Këshillin e Përgjithshëm. Nuk Profesor Murtezaj, faleminderit për të lidhjet e drejt për drejt. Unë uroj shumë që kur t'jeni në Kosovë t'ju kemi këtu në panel, sepse e patëm pak të vështirë komunikimin kjo për shkak linjës internetit, gjithsesi morëm përgjigje të cilat ishin të nevojshme për këtë diskutim në studion e RTK-s. Shumë faleminderit, natën e mirë. Faleminderit. Faleminderit. Po rikthehemi në studio, deklarata e rëndësishme ishte kjo e fundit që Lidhja Demokratike e Kosovës duhet të sjellë së një parti serioze, sepse tha një shtet demokratik duhet t'i arrijë afatet më të shpejta ligjore për me I kriju institucionet. Dhe këto vendime tha merren në Këshillin e Përgjithshëm. Profesor Murtezaj është antar I Këshillit Përgjithshëm të LDK-s. Po, është me drejt, ashtu duhet jetë jo vetëm për Lidhjen Demokratike, por për secilë një subjekt politik, posaçërisht këta që kanë marrë votë qytetare dhe kanë mandatën të fituara në parlament, sillen me përgjegjësi. Tash partia e parë ka përgjegjësinë për të filluar bisedimet, për t'i thirrë në bisedime partitë që ata mendojnë ose që mund t'i bëjnë numrat, që mund t'i bëjnë numrat, dhe kjo është obligim kushtetues ligjor. Dhe në rast se Lidhja Demokratike thirret, si them, për diskutime për këtë çështje, unë mendoj që do t'i përgjigjet, sikur edhe Partia Demokratike, dhe të mos barikadohen, sepse nuk janë fitues të zgjedhjeve dhe normal që të jenë konstruktiv, po edhe fituesi I zgjedhjeve të jetë konstruktiv, sepse ka përgjegjësi me ndërtu institucionet. Edhe tani për ta zgjedhë qeverinë, po edhe pas një viti për ta përmbyllë procedurën e zgjedhjes presidentes ose president. Prandaj nuk është vetëm për një vit, po do të jetë një stabilitet 4 vjeçar, edhe këtu mendoj do të fokusohet partia fituese e zgjedhjeve, që I ka fituar zgjedhje dhe të ofrojë zgjidhje edhe tash edhe me vonë. Si lexove përgjigjet e profesor Murtezaj Bezam? Në kuadër të asaj çfarë ai përfaqëson, edhe gjithmonë ka qenë I zë kështu moderues, si më thonë, edhe konstruktiv, por një familje dhe dëgjova një thirrje ndaj zotit Avdi Gjiku që të lërë anash qoftë edhe ato egot momentale ose pozicionimin që për shembull pak kryeministër. Pra, një familje milion anash gjitha ato që shkaktohen pengesë për dialog ose për formimin e institucioneve, edhe që si parti serioze me kontribu në ato për çfarë kanë qenë zgjedhjet, për me formu institucionet edhe me ofru zgjidhje. Është edhe një gjë fitore që ndoshta duhet me diskutu në situatën në cilën jemi. Një familje dhe kemi parë nga 4 vitet e kaluara. Edhe me formu një lloj qeverie teknike të përbashkët të unitetit. Ajo që quhet unitetit, po. Nuk është keq.
nuk është e domosdoshme, ndoshta bile për shembull për një vit apo dy sa me i fillu këto procese. Sa me disa procese. Edhe mandej me mendu, me Po pse duhet ndodhë kjo besa me një rezultat të zgjedhjeve, me një parti që ka fitu 48 mandate. Jo, po pse duhet ndodhë? Nëse mundet me ndodhë, po pse duhet ndodhë me një rezultat kër e ki një parti? Edhe dojmë i pas gjithë, sepse nuk ka diçka të cilën për shembull se ka një opozit dhe ka një opozit. Ka shumë opozit. Po për me thonë që sidomos për shembull një bashkim për me përmbyll që çështjen me Serbinë. Do të jemi në një presion shumë të madh tash me rifillimin e dialogut, me një konstant, që kemi thonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që se dim njëherë për njëherë çfarë pozicioni do të kenë dhe nuk kemi të njëjtën mbështetje edhe të njëjtën situatë si kur më përpara. Kjo më bën të mendoj që në këtë 2 vjetëshin e parë, ndoshta, ose s'pako në këtë 1 vjetëshin deri të shohim edhe si funksionan, a rregullohen s'pako këto çështjet urgjente, edhe mandej të zgjidhet edhe presidenti. Në rastin e zgjidhjes së presidentit mund të ketë pastaj edhe një ripozicionim, po themi ose edhe me funksionu e tillë deri në fund të mandatit, një ndamje të vërtet të pushtetit, për shembull në bazë të, si më thon, kapaciteteve. Nuk është kjo një teoretikisht nuk është diçka e panjohur. Ekziston një teori që quhet capability approach, është përdor më shumë në edukim, në zhvillimin ndërkombëtar në edukim, por gjithmonë këto perspektiva teorike mund të transformohen edhe të bartën edhe në procese politike. Capability approach është qasja dhe thot me i analizu kapacitetet, po zonë se secilit faktor, edhe për atë që dikush qëndron më mirë, ja jep ato detyra atij subjekti për gjërat për cilet, si me thonë, ka më shumë kapacitete, aftësi edhe përvojë. Edhe në bazë të kësaj bëhet një ndarje klasike, si me thonë, e të gjitha segmenteve të pushtetit për të ecur më tutje dhe pak për t'i afru ndoshta partitë minoritet në mënyrë që në të ardhmen kur bën zgjedhjet e ardhshme, të gjithë kemi qenë bashkë, mandej prapë mund të jemi dikush pozit, dikush opozit, edhe të dalim vërtet në një kontekst të një kulture demokratike e jo të tipit Ballkanas, të pozicionimit me ego, ja unë, ja askush. Kjo logjika në një, duke i pas parasysh ndoshta atë që po e thot Besa, zhvillimet geopolitike, po në një sistem politik të kompromiseve të koalicionu me një parti që ka fituar 48 mandate, pse duhet një qeveri unitetit? Absolutisht, po kthena të kjo, jota është shumë shkurt të zoti Mortezaj, mendoj që zoti Mortezaj jashtëzakonisht mirë e tha çështjen që ka të bëjë me çfarë LDK-ja i duhet sot LDK-s brenda, nga brenda antarësisë dhe atyre që votojnë Lidhjen Demokratike e Kosovës. Pra, zoti Mortezaj potencoi edhe në statusin e tij në Facebook sot dokumentuar gjatë ditës, po edhe këtu e potencoi 2 herë, tha të jemi serioz, sepse si një parti institucionaliste me një histori jashtëzakonisht të rëndësishme në Kosovë, i duhet të jetë serioze, nuk duhet qasje brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, le themi, përçmuese, por unifikuese, dhe kjo është që unë e pres nga leadershipi i LDK-s, duke mos dal as ky grupi, se në demokraci në rregull është me pas mos pajtime dhe me shpreh mendime, po jo duke u barikadu në 2 grupe, në 2 fraksione, të cilat nuk do ta sjellin askund LDK-n, po do ta çojnë në një humner që unë moj me thon gjatë zgjedhjeve të lokale, sepse pastaj këtu do të ketë fraksione edhe më të mëdha, sepse këto fraksione do të ndikojnë edhe te niveli lokal, te partitë, te njerëzit, te listat zgjedhore, te kandidatët e tjera. Dhe po e përfundoj te kjo çështja e zotit Mortezaj. Sa i përket qeverisë së re, unë më shumë mendoj që do të jetë ky verzioni i parë në rrethonat ekzistuese, që lëvizja vetëvendosje do ta ketë një qeveri me një pakicë të vogël, pra me 61-62 deputet, mirë po deri në çështjen e presidentit. Në çështjen e presidentit, pastaj mund të ketë një relivizje. Çka i bie kjo? Mund të ketë një bashkim të njërës prej forcave. Pse? Sepse pastaj 1 vjet zbuten pak. Bën rrethona tjera. Mund të ketë një lëvizje të njërës prej subjekteve politike, ti bashkohet
po themi koalicionit të lëvizjeve të vendosur në qeverinë e ardhshme, që mbeten edhe 3 vjet pushtet, të merr postën e presidentit në një verzion apo verzion tjetër dhe mund të ketë ribashkim dhe zbutet pak situata nga ky diskursi pak më i rënduar gjatë kësaj periudhe, sepse në këtë situatë edhe Lidhjen Demokratike po e shoh jashtë aksoj për faktin që zoti Abdixhiko ka thënë që pa mua nuk mund të ketë qeveri në kuptimin që pa mua kryeministër. Në anën tjetër e kemi zotin Haradinaj, gjithashtu edhe zotin Kurti, një barikadim atë mëdhaj të lëvizjave të vendosura dhe të Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, ndërkohë që PDK-ja insiston që ta ketë një qeverisje pa lëvizje me të vendosje. Dhe kjo mund të ndryshojë gjatë rrugëve. Ne kishim sot edhe një deklaratë, natyrisht u pyet presidentja zonja Vjosa Osmani, sa mund ta riketë edhe një mandat tjetër të ri nga viti i ardhshëm, ajo thanë ne presim, pra gjithçka mund të jetë këtu pastaj e hapur ky diskutimi, mund ta kemi një president apo presidente të unifikuar, të cilën do ta votojnë partitë politike. Ka propozime dhe zonja Dita Tahiri propozoi për shembull që nëse në rast të ndonjë bashkimi, si me thonë, pozita e lëvizjes vendose të jetë presidenti edhe në rast Po, mendime të ndryshme, por a do të bëj përpjekje LVV-ja ta bëj qeverinë, profesor Dukolli, ka zëra që mund zvaritët? Po, jo, do të bëj, po vendosja ka obligim, do thotë ka fitu zgjedhjet e ka obligim për ta bërë qeverinë dhe unë pres shumë që kjo e bën qeverinë, por ne kemi nevojë për një qeveri me një bazë të gjerë dhe një stabilitet. Nuk është vetëm amrrinjen 61 apo 62, nuk është vetëm ajo çështja e amrrinjet 80 që më në sallë për zgjedhjen e presidentit, po është edhe diçka tjetër që shpesh nuk po potencohet. Ne kemi pa në mandatin që shkoi, për shembull, marrëveshjet ndërkombëtare u bllokonin dhe s'kishte bashkëpunim për me i kalu. Ne kemi pa shumë ligje që janë të rëndësishme, cilat nuk kanë kalu, që nevojiten për mi kalu nuk kanë kalu. Ne kemi pa dhe shohmi nevoja që ndoshta edhe na bëhen reforma edhe në aspektin kushtetues, sa i përket reformës në drejtësi e shumë çështje tjera që nuk ka pas bashkëpunim. Ne kemi ballafaqohem tash me problemet që i kemi me këtë gjykatën speciale, e cila si përgjigjet kërkuj, domethënë edhe është kriju një farë ish presidenti tha që sot një farë mekanizmi që si jep llogaria, si jep përgjegjësi kërkuj, dhe mendoj përgjegjësi parlamenti ka që ta gjejë zgjidhjen qysh ka më monitoru kjo dhe çfarë afati ka më dhënë kësaj për me përfundu këtë proces, sepse nuk mund të lihet një krijesë e tillë që nuk jep llogari kërkuin institucionet Kosovës edhe vepron sipas dhe shohim pamje të tilla të drejtën po shohim pamje fyse, domethënë edhe poshtruese, një njeri që shkon të vendos lulet e varri i babait vet dhe ruhet me automatik, domethënë kjo është poshtrimi më i madh që mund t'i bëhet një njeriu. Mas pari ai nuk ka ik nga drejtësia, domethënë edhe ku të vjen ta viziton familjen nuk ik nga një proces i cili është duke ndodhur, por unë mendoj që janë skena shumë të papranueshme që parlamenti i ardhshëm që nevojitet një bazë e madhe bashkëqeverisjesh që ti adresoj këto probleme, se unë mendoj që nuk janë probleme individuale këto të 3-4 njerëzve, po janë probleme të Kosovës, sepse në rast se nuk diskutohet edhe me faktorin ndërkombëtar sa i përket kësaj, nuk gjendet zgjidhje edhe në parlamentin e Kosovës, kjo krijesë mund të vazhdojë në pa kufi dhe të prodhoj probleme tjera ndaj pjesëtarëve tjerë, dhe unë mendoj që ky është një dëm shumë i madh. Duhet marrë një epilog. Po, duhet marrë një epilog, duhet jetë një afat, duhet jetë një mbikëqyrje parlamentare, prandaj këto nuk mund të bëhen me një qeveri ose me një shumicë 61 apo 62. Prandaj duhet të ketë seriozitet edhe bashkëpunim. Për shembull, Partia Demokratike ka thonë s'kem vijat kuqe, dy gjatë fushatës. Ku dolen këto vijat kuqe tash që i folin, na duhet vetëm kryeministri. Do të jenë racional edhe lëvizjave të vendosje, edhe PDK-ja, edhe LDK-ja patjetër. Dhe në këtë drejtim është një përgjegjësi sepse ka probleme tjera. Tek e fundi ky raportet me Serbinë nuk është problemi që Kosova s'ka dashur bashkëpunim me marrëveshje, por ne problemin e kemi palën tjetër, prandaj këtu
Unë mendoj që pozit e opozit janë dakord për mu arrit normalizimi, por jo që shtot Serbia dhe këtë çështje e kanë bërë me Kaq po ma bëjmë dije regjia, të nderuar shikues, faleminderit. Këtu po e përfundojmë këtë edicion, shihemi të hënën. Miru pafshi.